Të ndërruar shikues, ju përshëndes, takohemi edhe këtë të diel bashkë për të përcjellë tek ju një përmbledhje të lajmeve ekonomike. Ndër zhvillimet kryesore, ju ftoj të ndiqni Peskoriku shënoi hapjen zyrtare të tunelit të Llogaras për qarkullimin e automjeteve. Vënja në funksion e kësaj vepre infrastrukturore do të shkurtojë ndjeshëm distancën për të aksesuar jugun e vendit duke evituar kalimin nga qafa e Llogaras. Tuneli ka një gjatësi prej 5.9 kilometra, ndërsa shpejtësia lejuar do të jetë 50 deri në 80 km në orë. Në një bashkëbisedim me media, drejtuesit e Instat deklaruan se të dhënat e censit janë të besueshme pasi procesi u mbikëqyr nga ekspertët ndërkombëtar. Sipas tyre, rritja e jetëgjatësisë dhe emigrimi i moshave riprodhuese janë disa nga faktorët që kanë ndikuar drejt për së drejti në plakjen e popullsisë. Këshilli i mbikëqyrjes së Bankës së Shqipërisë vendosi që të ulë normën bazë të interesit në 3% nga 3.25% që ishte deri më tani. Vendimi u njoftua nga guvernatori i Bankës së Shqipërisë Genseko, ndërkohë që ky ndryshim prek drejt për drejt normat e kredive që tani do të jenë më të ulta. Disa nga tarifat që bizneset paguajnë për të marrë shërbime në qendrën kombëtare të biznesit do të eliminohen dhe çdo shërbim do të jepet vetëm në mënyrë elektronike. Po ashtu është hequr edhe tarifa për transferimin e emrit tek palët e treta, si edhe hiqet pagesa për kryerjen e aplikimit për korrigjimin e gabimeve. Buxheti për ushtrinë do të rritet mesatarisht 27 milion euro në vit, duke mos zbritur nga niveli 2% i prodhimit të brendshëm bruto. Konkretisht, për vitin 2024, buxheti për Ministrinë e Mbrojtjes është 48.3 miliard lek, ndërsa në vitin 2027 parashikohet të shkojë në 56.5 miliard lek. Ishin këto disa prej titujve kryesor. Për më tepër, ndjekim materialin e përgatitur nga Departamenti i Informacionit në Skan Televizion. Treguesi ndjesisë ekonomike regjistroi rënje me 2.6% në muajin qershor të këtij viti, por që gjithsesi qëndron mbi mesatarën historike. Rënja e indeksit të përmuajshëm të Bankës së Shqipërisë u ndikoi kryesisht nga dobësimi i treguesve të sektorit të tregtisë, të shërbimit dhe të ndërtimit. Në një masë më të vogël ndikoi edhe rënja e besimit në sektorin e industrisë dhe besimi i konsumatorit. Në një bashkëbisedim me median, drejtues të Instat deklaruan se dhënat e censit janë të besueshme, pasi procesi u mbikëqyr nga ekspertët ndërkombëtar. Sipas tyre, rritja e gjatësisë dhe migrimi i moshave riprodhuese janë disa nga faktorët që kanë ndikuar drejt për së drejti në plakjen e popullsisë. Censi 2023 ka pasur një koeficient burimi për 97%, ndërkohë që numër shumë i vogël personash kanë refuzuar të përgjigjen pyetjeve të anketuesve. Çmimet në rritjet e banesave nga viti në vit bën që qytetarët të zgjidhin hapësira më të vogla dhe më të përballueshme për të jetuar. Shumica e ndërtesave të banuara janë nga 40 në 69 metër katror dhe vetëm një pakicë kalon hapësirën prej 130 metër katror. Referuar dhënave të censit 2023, vendi numëron në total 726.325 banesa, me rritje për 16.460 nisish në raport në vitin 2011. Për 3 milion e parë të këtij viti, Banka e Shqipërisë ka bler 32.6 milion euro me qëllim rritjen e rezervave valutore për stabilizimin e kursit të këmbimit. Por pavarësisht ndërhyrjes në tregun e brendshëm valutor, moneda evropiane zbriti poshtë kufirit të 100 lekëve në muajin maj dhe qershor. Dhe në fund të këtij viti, Banka e Shqipërisë synon që të blejë përmes ankandeve rreth 250 deri 330 milion euro. Lista e banave me rimbursim do të shtohet me medikamente për tratimin e smundjeve tumorale. Sipas zyrtarëve, kjo listë për vitin 2024 do të rishikohet duke përfshirë edhe ilaçe për diagnoza pjesërisht apo as pak të mbuluara. Rishikimi i listës së banave me rimbursim vjen pas 2 vitesh, që ajo nuk ka pasur asnjë ndryshim, çka bëri që Komisioni Parlamentar për Punën, Çështjet Sociale dhe Shëndetësinë të thrasë në sanë dëgjimore publike përfaqësues të Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale dhe të Fondit të Sigurimit Detyrueshëm të Kujdesit Shëndetësor. Subjektet që ushtrojnë aktivitet sezonal, sikurse janë barë gjatë sezonit veror, apo eventet festive, apo panajiret, do të lidhin kontratën e furnizimit me energji elektrike me procedurë të përshpejtuar. Për herë të parë, gjelloria për lidhje të reja në sistemin e shpërndarjes ka përfshirë konceptin e lidhjes së përkohshme, që është lidhje energjisë elektrike që hapet vetëm për subjektet sezonale, për periudhat të caktuara sipas kërkesës së aplikimit. Gjelloria është nxjerrë për konsultim publik nga Enti Rregullator i Energjisë.
Njësër tarifa që bizneset paguajnë për të marrë shërbimet që ndërkombëtare të biznesit do të eliminohen dhe çdo shërbim do të jepet vetëm në mënyrë elektronike. Po ashtu është hapur edhe tarifa për transferimin e emrit tek palët e treta, si dhe që të pagesa për kryerjen e aplikimit për korrigjimin e gabimeve, ndryshime në ligjin hedhur për konsultim publik. Rritja e numrit të turistëve në vendin tonë, por edhe nisja e sezonit veror, ka si rritje të kërkesës dhe të konsumit, ku konkretisht në 6 muajin e parë të këtij viti janë importuar 13.800 tonë karburant më shumë se njëta periudhe e vitit më parë, 95 tonë cigare më shumë, si dhe regjistrohet rritje importit me 101 tonë kafe dhe 2.900 tonë birë për gjatë kësa periudhe. Hotelet, agjensit e udhëtimit dhe kompanit që ofrojnë shërbimet e telekomunikacionit ka shënuar rekord shitjesh në 3 muajin e parë të këtij viti. Shitjet në agjensit e udhëtimit u rritën me 7%, ndërsa në sektorin e hotelerisë ishin 12.5% më të larta se në 3 muajin e parë të vitit 2023. Gjithashtu këto biznese kanë punësuar më shumë punonjës të rinj, krahasuar me bizneset e tjera dhe kanë rritur në mënyrë të konsiderueshme pagat. Fondi Shqiptar i Zhvillimit po kërkon një konsulent që të ofrojë mbështetje për procesin e regjistrimit fillestar apo për disimin e pasurive të paluashme dhe pajisjen me dokumentacion ligjor të pronave në fshatrat me potencial turistik. Ky proces është thelbësor për realizimin e investimit të parashikuar, si dhe do të hapë rrugë investimeve të reja publike apo private. Të dhënat e Censit tregojnë se përqindja e popullsisë që nuk ka ndjekur asnjëherë shkollën ka rënë me 4.1% në vitin 2011 me 3.2% në vitin 2023, ndërkohë që më shumë se gjysma e popullsisë, afro 55%, ka përfunduar arsimin e mesëm ose të lartë. Nëse analizojmë shifrat sipas Gjinisë, rezulton se përqindja e meshkujve që ndjekin shkollën është 0.8% më lartë krahasuar me femrat. Këshilli mikqyrës i Bankës së Shqipërisë vendos titull në orën bazë interesit në 3% nga 3.25% që ishte më parë. Vendimi u njoftuar nga guvernatori i Bankës së Shqipërisë Gjergj Seko, ndërkohë që ky ndryshim prek drejt për së drejti normat e kredive, që tani do të jenë më të ulta. Seko argumentoi vendimin e këshillit mbikëqyrës me çurim pozitive të ekonomisë, si dhe rënien e inflacionit. Sipas guvernatorit, ky lehtësim i politikës monetare shkon në funksion të objektivit të stabilitetit të çmimeve në afatin e mesëm. Ekonomia shqiptare parashikohet të ketë një trend pozitiv në rritjeve të qyvin, referuar programit buxhetor afat mesëm 2025-2027 të botuar tashmë në fletoren zyrtare, viti 2024 parashikohet të mbyllet me rritje ekonomike në nivelin 3.7%, ndërsa për gjatë periudhës afat mesme, rritja vlerësohet në rreth 3.9%, viti më i mirë parashikohet 2026 me rritje në nivelin 4%. Buxheti për ushtrinë tashmë do të rritet me rreth 27 milion euro në vit, duke mos zbritur nga niveli 2% i prodhimit brendshëm bruto. Konkretisht për vitin 2024, buxheti për Ministrinë e Mbrojtjes është 48.3 miliard lek, ndërsa në vitin 2027 parashikohet të shkojë në 56.5 miliard lek. Me një fond limit prej 473 milion lekësh, operatori sistemi të shpërndarjes ka hapur tenderin për ndërtimin e linjës 35 kV, që do të lidhë stacionin e Kafaraj dhe në stacionin Hoxhallale në rajonin e Vlorës. Hapja e këtij tenderi vjen pas atij të pak javëve më parë për ndërtimin e një stacioni elektrik në zonën e Akërnisë. Ky tender kishte një fond limit prej 427 milion lekësh, ndërsa në dokumentet shoqëruese specifikohet se arsyeja e ndërtimit ishte siguria e furnizimit me energji të aeroportit të Vlorës, që parashikohet të nisë të funksionojë vitin që vjen. Zhvillime teknologjike dhe orientimi drejt përdorimit dhe aksesit broadband në internet kanë bërë që vitet e fundit të ketë një rritje të konsiderueshme të numrit të pajtimtarëve me akses broadband nga rrjetet fikse në Shqipëri. Pritet që deri në vitin 2027, rreth 50% e popullsisë të kenë akses broadband fikse në internet, duke mbuluar ashtu gjysmën e territorit të Shqipërisë. Ndërkohë që përgjatë vitit të kaluar, kompanitë rrjeteve fikse kanë kryer rreth 2.6 miliardë lekë investime. Buxheti për sektorin e bujqësisë për 3 vitet e ardhshme parashikohet në rënien në raport me prodhimin e brendshëm bruto, pavarësisht nevojave që ka ky sektor për më shumë financim. Megjithatë, zëri që merr më shumë fonde është ai i subvencioneve për fermerët. Në 3 vitet e ardhshme, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale synon që të zvogëlojë numrin e përfituesve të ndihmës ekonomike, si dhe të ofrojë mbështetje më të madhe për personat nga kategoritë e nevojë. Ndërkohë, për individet me ndihmë ekonomike apo pagesë të aftësisë kufizuar, nuk është parashikuar asnjë rritje në shumën e përfitimit.
Pasuritë e pajustifikuara të individëve do të jenë në shenjën e administratës statimore, e cila ka marrë kompetenca të shtuara për evitimin e tyre, ndërsa synohet që të aplikohen taksa ekstra për këto pasuri. Në strategjinë sektoriale të menaxhimit të financave publike 2023-2030, thuhet se synimi i tatimeve për vitin 2030 është rritja e mobilizimit të ardhurave, me qëllim për të krijuar hapësirë fiskale për investime dhe zhvillim të qëndrueshëm. Banka Botërore ka vlerësuar me notën më të lartë të kënaqshëm projektin 50 milion dollar për rrugët lokale dhe rajonale të Shqipërisë. Projekti financuar nga huaja e këtij institucioni përfundoi pak ditë më parë, ndërsa dy kontrata ende aktive dhe në rast të lindjeve të kostove shtesë, ato do të mbulohen nga fondi shqiptar i zhvillimit. Ndërtimi i rrugës së Filipojës, ndërtimi i muzeut të lëndrimit në Shkodër, apo ndërhyrjet në rrugën drejt parkut të Tomorit me qëllim përmirësimin e ofertës turistike natyrore, duke përmirësuar aksesueshmërinë. Këto janë investimet që parashikohen të realizohen në kuadër të projektit 40 milion euro për infrastrukturën e turizmit në vendin tonë. Vënia në funksion e tunelit të Llogaras do të shkurtojë ndjeshëm distancën për të aksesuar rrugën e vendit, duke evituar kalimin nga qafa e Llogaras. Tuneli me gjatësi 5.9 km do të jetë shpejtësi nga 50 në 80 km në orë, ndërkohë që udhëzimi i makinave për gjatë sezonit turistik pritet të arrijë në rreth 10.000. Punimet për ndërtimin e tunelit nisën në 15 nëntor të vitit 2021, pas garës tenderuese që u fituan nga konsorciumi turk i përbërë nga dy kompani. Sipas vlerësimeve, tuneli Llogaras do të shkurtojë kohën e aksesimit të jugut të vendit me rreth 45 minuta. 2.67 milion euro është vlera shpenzuar për blerjen e energjisë me procedurë të zhvilluar së fundmi nga Korporata Elektroenergjetike Shqiptare. Energjia do të shërbejë për plotësimin e nevojës konsumatore ndër datën 7 korrik, ndërkohë që së bashku me tre tendere të tjerë të zhvilluar në arkun kohor të treve të fundit, kosta e importit do të arrijë në 12 milion euro. Këto janë blerjet e para të energjisë nga kesh për këtë vit, pasi deri në këto momente nevojat janë plotësuar nga prodhimi i hidrocentralit Kaskadës së Drinit. Për të mbuluar nevojat duke përfshirë tumarin e borxheve të mëparshme dhe nevojave që ka buxheti i shtetit, Shqipëria do të rikthehet në tregun ndërkombëtar vitin që vjen me një emetim të ri të eurobondit në vlerë 650 milionë euro, pasi shikimi të fundit të kuadrit makroekonomik dhe fiskal për periudhën 2025-2027 planifikohet të rikthehen dy borxhe, një në vlerë 650 milionë euro dhe tjetri në vlerë 540 milionë euro. Bizneset në Shqipëri po investojnë gjithmonë më shumë në inovacion, duke thënë risi në produktet e tyre ose duke futur procese të reja në biznes. Sipas dënave të fundit publikuara nga Estat, 42.9% e ndërmarrjeve të drejtuara në Shqipëri kanë kryer një aktivitet inovacioni. Kjo shifër është shtitur me 6.3% për periudhën 2020-2022. Ndërkohë inovacioni rezulton të jetë më i lartë në ndërmarrjet që operojnë në sektorin e shërbimit, ku bizneset që ushtrojnë aktivitetin e informacionit dhe komunikimit kanë rezultuar aktive në inovacion në 67.3%. Nështë ato që ushtron aktivitetin e financave dhe të sigurimit me 52.7% të totalit. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë blok informativ, të tjera zhvillime i gjeni duke klikuar në faqen tonë të internetit skantv.al. Faleminderit që na ndoqët, miru takofshim.